Prania e fëmijëve apo personave që kërkojnë lëmosh nuk mungon as në Ferizaj në hapsirat private apo ato publike. Për këtë problematik, po angazhohen punonjësit e organizatës Terre des Homes përmes një projekti që po implementohet. Organizata jonë Terre des Homes ka një projekt në kohë të cilit funksionon edhe ekipi mobil. Ekipi mobil është i vendosur në qendrën e punës sociale këtu në Ferizaj dhe përbëhet nga psikolog dhe punonjës social për mbrojtjen e fëmijëve. Ekipi domethënë vazhdimisht del në teren për të identifikuar rastet e fëmijëve me situatë në rrugë. Domo aktivitetet e fëmijëve me situatë në rrugë të cilat i bëjnë ata janë si kërkimi i lëmoshës, mbledhja kanoçesh, shpeshherë edhe puna e detyruar. Janë disa kategori që më pas manifestohet edhe me braktisjen e shkollës, mund të ketë edhe më pas edhe dhunë familje të këto fëmijë domo të këto kategori. Ekipi mobil kohë të cojnë ashtë është frizë, bën identifikimin e fëmijëve, më pas hopën domethënë procedurat e brashme të cilat janë për identifikim plani për intervenim aktiv dhe domethënë konsultohen edhe ekipe tjera multidisciplinare për të ofruar shërbime, si shërbime që janë psikosociale, më pas edhe domethënë për fuqizim ekonomik. Tek pjesa e fuqizimit ekonomik ka të bëjë me ato që pjesëtarët e këtyre familjeve, domethënë fëmijët me situatë rruge ose personat e rritur këtyre familjeve mund t'i aftësojë, mund t'i çojmë në trajnime, në kurse, edhe vetë fëmijët mund t'i çojmë edhe në kurse për aftësim, edhe mund të mësojmë edhe shkollimin kur në rastet ata kanë praktikuar shkollimin, ne mund ta mësojmë edhe shkollimin e përshpejtuar, më lehtësojmë me transportin dhe gjona tjera, cilat mund ta ndikojnë dhe ta ndihmojnë këtë proces. Qasja, domethënë, e ekipit mobil, domethënë teren kur del me këta fëmijë, është qasje shumë miqësore. Ne domethënë nuk i friksojmë këta fëmijë dhe nuk kemi tendencë që dalim me policë, dalim kështu të marrim aksionin në tojza. Megjithatë, ne kemi qasjen miqësore me ta, i afrojmë ofër vetës, lidhemi me këtë familje dhe më pas bashkëpunojmë ngushtë me familjen në mënyrë që t'i vendisojmë familjen, sepse qëllimi është t'i vendisojmë këtë familje që kohën që ju e kaloni në rrugë është shumë e vlefshme për juve dhe është më mirë që ju të gjeni një punë të rregullt, sesa të deli në rrugë, për shembull, dhe gjithashtu dhe fëmijët të shkojnë në shkollë. Pra çështja jo në çështje miqësore. Aktualisht të evidentuar janë 15 raste në Ferizaj që krahasuar me qytete tjera në Kosovë nuk konsiderohet si shqetësuese. Demografia e rasteve në komunën tonë është e veçantë prej komunave tjera, për shkak që në komunën tonë ka raste lëvizëse, janë raste kryesisht që vijnë nga Shqipëria, kushtë pak janë raste që janë banor autokton të kësaj komune. Domthonë për dallim nga komuna tjera që ka raste më shumë, komunën tonë është numri më i vogël i rasteve, megjithatë rastet lëvizin, për shkakun ku sezonash më thonë në thojza, domthonë kemi domthonë migrim të këtyre personave dhe kemi rritje të numrit, por ko pas kohë domthonë numri lëviz, po aty këtu domthonë qëndron një numër relativisht i ulët. Megjithatë këta persona ne vazhdimisht i hasim edhe këta fëmijë vazhdimisht i hasim në shesh edhe vende publike, për këtë ne mund të mendojmë se ka shumë persona të tillë, por varësisht domthonë në pianalizave që i bëjmë ne, nuk është që është numri i madh, edhe është numri shumë i vogël. Marr parasysh që është numri i vogël, institucionet me një plan të mirë të integrimit me ty ne mund shumë lehtë me ndiku edhe me punën e drejtim që këto familje përfundimisht dalin nga rruga.